Ndodhi dje në mëngjes në një autostradë në Slavonski Brod të Kroacisë, ku vdiqen 10 kosovar e më shumë se 40 u lënduan gjatë 24 orëve të fundit, kanë shkruar shumë media ndërkombëtare. Mediat ndërkombëtare kanë raportuar për aksidentin që ka ndodhur në Kroaci, ku i përfshirisht autobusi i kompanisë kosovare Deva Tours dhe ku mbetën të vdekur 10 persona si dhe të lënduar 44, 15 prej tyre në gjendje më të rëndë. Agjencia e lajmeve franceze Euronews ka shkruar se autobusi ishte me targa të Kosovës dhe ishte në një linjë të rregull nga Gjermania për në kryeqytetin e Kosovës, Prishtinë. Po ashtu ka raportuar dhe agjencia e lajmeve Associated Press, duke shkruar se autobusi kishte 67 pasager, duke përfshirë fëmijë dhe 2 shofer. Rreth këtij rasti, lajmin nga ka publikuar dhe mediumi famshëm britanik The Sun, i cili e ka quajtur artikullin "Aksident tragjik me autobus në Kroaci", ndërsa ka raportuar për 10 të vdekurit dhe viktimat e tjera të lënduara. Lajmi për vdekjen e 10 personave me preardhje kosovare ka bërë buj edhe në mediumet amerikane. Mediumi ABC News ka botuar lajmin duke shkruar "Autobusi shmang rrugën në Kroaci, 10 të vrarë, 45 të plagosur". Pa shkruar edhe aksidentit autobusit në Kroaci nuk ka mbetur as mediumi austriak ABC Net AU, teksa ka shkruar një autobus është rrokullisur në Kroaci duke lënë të vdekur 10 persona dhe duke lënë të lënduar të paktën 45 të tjerë. Ndërkohë edhe Deutsche Welle ka shkruar artikull me titull "Kroaci, përplasja autobusit merr 10 jetë, 45 të plagosur". Edhe media çeke ishin në mesin e mediave ndërkombëtare që shkruan për aksidentin me titull "Një autobus me turist u rrëzua në Kroaci, të paktën 10".